Kryeministri Zoran Zaev thot se ai tashme ka paralajmëruar popullin se shteti bulgar mund të blokojë integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian, në qoftë se nuk sillet vendim për konferencën e parë ndërkombëtare, e cila zyrtarisht shënon nisjen e bisedimeve me BE-n, thot Zaev, atëherë duhet të dihet se, siç shprehet ai, nga një është kërkuar diçka që nuk mund të pranohet. Bulgaria është vend antare e BE-s. Të gjitha vendet antare duhet të sjellin vendim për konferencën e parë ndërkombëtare. Ne kemi raport të shkëlqyer. Jemi të inkurajuar nga fondi infrastrukturor ekonomik i BE-s, drejtuar Ballkanit Perëndimor prej 9 miliard eurosh. E gjithë kjo është një ardhmë e mirë para nesh. Besoj se Bulgaria, e cila ishte mbështetësja më e madhe, do të vazhdojë të jetë e tillë edhe në të ardhmen. Ne të gjitha deklaratat e tyre e vërtetojnë këtë. Unë besoj se kjo do të ndodhë edhe në dhjetor. Por nëse nuk ndodh, atëherë duhet të dihet se po kërkohet nga ana jon diçka që ne asesi nuk guxojmë të negociojmë dhe as nuk duam ta pranojmë. Fqinjët dhe vëllezri, qëtoi kryeministri, pa hamendje vërtetojnë faktin e ekzistimit të gjuhës dhe popullit maqedon dhe kjo nuk duhet të vihet në dyshim. Gjithsesi, unë kam paralajmëruar popullin Maqedonas dhe qëndroj prapa atij paralajmërimi që ka mundësi që të mos mbahet konferenca e parë ndërqeveritare. Të gjithë e dim pse, sepse është e mundur që një vend shok, fqinj, vëlla, të mos jep dritë pozitive. Pse? Sepse ka punë për të cilat nuk negociohen, por që vëllezrit, shokët, që të jenë shembull i vërtetojnë, dhe atë jo të drejtën për vetvendosje të na njihet, komentohet ose publikisht të njihet, por pastër dhe qartë, të njihet gjua maqedonase dhe populli maqedonas. Këtë e bëjnë shokët, këtë e bëjnë vëllezrit. Unë besoj se kjo do të ndodhë shumë shpejt. Zaev në fjalimin e tij në ditën e dytë të konferencës shkencore ndërkombëtare Gjuha Maqedonase Burimi i Hulumtimeve Shkencore, theksoi se derisa ekziston gjuha maqedonase do të ekzistojnë edhe maqedonasit, dhe derisa ekzistojnë maqedonasit do të ekzistojë edhe gjuha maqedonase.